Gazeta Gjermane, Frankfurter Allgemeine Zeitung, ka publikuar një shkrim për vizitën e kryeministrit Kurti në Berlin dhe zhvillimet rreth antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Sipas kësaj gazete, mbështetja tek Komiteti i Ministrave të Vendeve Anëtare të Këshillit të Evropës nuk është aq e qartë sa në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku rekomandua antarësimi i Kosovës. Sipas Frankfurter Allgemeine Zeitung, Kurti ka thënë se asociacioni mund të themelohet nga vetë serbët, sepse qeveria s'mund ta imponojë atë, pasi do të ishte shkelje parimeve të Këshillit të Evropës dhe Kushtetutës së Kosovës. Bashkimi Evropian ka propozuar draft statut për asociacionin, por gazeta përmend se 5 vendet perëndimore që përbëjnë Quintin kanë propozuar po ashtu. Por gazeta gjermane thekson se në komunat veriore nuk janë zgjedhur as kryetar të rinj dhe kjo sipas këtij shkrimi është bërë qëllimisht si kurth për të bllokuar asociacionin dhe integrimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Beogradi ndalon politikanët serb të ndërmarrin iniciativa premtuese për të krijuar një asociacion të komunave ose të mbështesin propozimet që janë në përputhje me Këshillin e Evropës, ndërsa në të njëjtën kohë ankohen me zë të lartë për mungesën e atij asociacioni. Në Beograd është krijuar një justifikim i përsosur për diplomacinë serbe për të penguar integrimin e Kosovës në perëndim. Me dorën e majtë, Kosovës po i vijen kushte, djatha po siguron që ato të mos plotësohen, shkruan mëtej gazeta Frankfurt Allgemeine Zeitung. Pikërisht për këtë shkruan gazeta se politikanët SPD-s në Gjermani kanë sugjeruar që të evitohet Kurti Aleksandr Vučić. Në mënyrë që të plotësohen kërkesat e Quintit në Berlin, pati gjithashtu diskutime nëse propozimi për një asociacion serb të komunave mund t'i dorëzohej tani për shqyrtim juristëve kushtetues të Këshillit të Evropës. Kjo mund të jetë një rrugdalje nga Kurti serb sipas politikanëve të SPD-s në Berlin. Quinti ka kërkuar që draft statuti i asociacionit të dërgohet për vlerësim në gjukatën kushtetuese si një hapi qeverisë Kurti për themelimin e asociacionit që do t'i binte vendet anëtare të japin votën e tyre pro Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Kurse të njëjtën gjë ka bërë dhe presidenti francez Emmanuel Macron.